Sot, miq të ngushtë, Satna bën deklaratën e papritur për Alekun. Satna dhe Alek do të mbahen mend gjatë si një nga çiftet më të dashura të serialit indian Bidai, i transmetuar vite më parë në Shqipëri. Sot, dy aktorët Sara Khan dhe Angand Hasia janë miq shumë të ngushtë dhe shpesh i shohim në shoqërinë e njëri tjetrit. Ata nuk ngurojnë të postojnë në rrjetet sociale foto së bashku apo të flasin për njëri tjetrin në intervista. Së fundmi, Sara Khan ka treguar në një intervistë se ajo dhe Angad nuk i kanë pasur marrëdhëniet e mira me njëri tjetrin gjatë xhirimeve të Bidait. Ne të gjithë kemi mbetur miq të ngushtë, por veçanërisht me Angadin kalojmë shumë kohë të mirë. E çuditshmja është që unë dhe Angand nuk i kemi pasur marrëdhëniet e mira dikur. Nuk e pëlqenim njëri tjetrin, nuk kishim arsye, por me kalimin e kohës filluam të afroheshim dhe u bëm miq të mirë, tregoi Sara Khan.